Përshëndetje. Takohemi përsëri së bashku në orën e psikologjisë. Jemi në një radhë temash që kanë lidhje shumë me të menduarin, me proceset e të menduarit, përbërjen e mendimit, mënyrën se si ne reagojmë ndaj një problemi, si e zgjidhim atë. Sigurisht që sot do të flasim për disa pengesa në procesin e të menduarit, të cilat për psikologët nuk vijnë thjesht se njeriu ka probleme traumatike me trurin e tij, ka probleme të jetës aksidentale, por sepse shpesher sjellja jon I sjell këto pengesa, I mbart ato nga një problem I zakonshëm I jetës përditshme në sjelljen tonë. Pikërisht për këtë, problemet e pengesave në të menduar lidhen me pjesën sa njerëzit kanë disa gjëra që nuk ju zhvillohen, I mbeten si ngërçe të pandryshuara, por edhe se si ne në problemet që kemi me të menduarin ton, nuk I flasim, nuk I themi hapur gjërat, kemi probleme me komunikimin, kemi probleme me ndërveprimin. Psikologët nëse e vini re, të dashur maturant, e trajtojnë një koncept më të gjerë procesin e të menduarit dhe pengesat në mendim. Pra, nuk mund të themi që janë pengesa në mënyrën se si njerëzit mendojnë, ne të gjithë mendojmë, pa diskutim, asnjëri nga ne nuk lind pa predispozitën biologjike për të perceptuar dhe reaguar ndaj realitetit, por në momentet caktuara mund të ndodhi që ne të kemi dhe pengesa, të cilat lidhen me disa elemente rëndësishëm sipas psikologjisë, që pengesat kanë marë emërtime të caktuar nga psikologët. Pra, nëse ne do të fillojmë të marim një nga një, unë mendoj që pengesa kryesore në të menduar është fiksimi mendor. Në gjuhën e përditshme dhe në shkollë, midis jush, shpeshherë kam dëgjuar nxënës që thonë zysh, atë vajzën e kanë fiksim, ose atë djalin e kanë fiksim. Në psikologji, fiksimet quhen pengesa në të menduar sakt dhe realisht të gjërave. Që do të thotë, në qoftë se kemi modele të zgjidhjes së gjërave si pas një strategjie që është totalisht personale dhe kjo bëhet zakon që për çdo gjë, kur themi e kam fiksim, në fakt keni shtruar një problem, po përpiqeni ta zgjidhni atë problem në mënyrën tuaj, por në fakt truri ka një bllokim të të menduarit më shumë se sa kaq. Ju lutem, gjërat nuk zgjidhen me fiksime mendore. Gjërat zgjidhen hap pas hapi, siç e tham në temat e kaluara, duke menduar çfarë jam, kush jam, çfarë duhet bëj, çfarë rrugë më duhet të bëj për të shkuar deri ke zgjidhja dhe mbi të gjitha të vlerësoj veten. Ne, thon psikologët, duhet të mësohemi që jo gjithmonë gjërat që kemi fiksim janë gjërat që realizohen. Absolutisht jo. Sepse vetë modeli I zgjidhjes së problemit bëhet I përditshëm, I jepet ky emërtim dhe ky emërtim do të thotë që ne fokusohemi vetëm te ky problem dhe nuk na lejon ky që të marrim pjesë në procese të tjera, në të menduar tjetër, në një mënyrë tjetër të të jetuarit e kështu me radhë. Në fakt fiksimi mendor e krijon vetë njeriu. Në qoftë se unë përmenda shembullin pak më sipër, do të thotë që njerëzit vetë krijojnë një mënyrë të përcaktuar dhe të fiksuar shumë ngurt të një problemi, ai sa mendojnë që krahas këtij problemi ekziston një strategji e caktuar. Dhe për çdo problem tjetër që merr këtë emërtim, ka një strategji po atë dhe vazhdon në këtë mënyrë. Pra njeriu përpiqet të mbetet në këtë mënyrë thjesht në fiksimet e veta, por mos harroni të dashur nxënës që krijimi në sasi shumë të madhe këtyre fiksimeve mendore mund të bëhet pengesë në një të menduar real, altruist, humanist, një të menduar social, një të menduar kontradiktor, që është shumë e rëndësishme nëse ne themi ta bëj këtë veprim apo mos ta bëj këtë veprim. Nëse e bëj, ku shkoj dhe nëse nuk e bëj, çfarë penalizimi marr? Pra mos harroni pengesën e parë që është fiksimi mendor. Në fakt ka një fiksim funksional që është si thuash I varur nga ai I pari. Në fakt objektet e caktuara që ne I përdorim për një qëllim të caktuar, shpeshherë në fiksimin ton I takojmë vetëm atij qëllimi. Le të themi, prishet një objekt I caktuar në shtëpi. Ka njerëz të cilët e kanë fiksim funksional të përdorin vetëm kaçavidën kur duan të shtrëngojnë diçka. Ka njerëz të tjerë që në vend të kaçavidës mund të përdorin thikën, që luan në rastin konkret të njëjtin rol, por në fakt nuk është objekti I duhur, sepse thika ka një funksion tjetër. Pikërisht kështu mund të ndodhe me shumë gjëra të tjera që psikologët I quajnë funksionale, si fiksime funksionale që kanë të bëjnë jo thjesht me ngjarjen, por dhe me objekte të veçanta të jetës reale ku ne ndodhemi. Ka njerëz janë të fiksuar pas veglave, ka njerëz të fiksuar pas atyre objekteve që kanë një qëllim të caktuar dhe çfarëdo që të ndodh, nuk përdorin asgjë
që mund të luajë rolin e veglës së mëparshme, por duam patjetër thikën, pirunin, kaçavidën, trapanin, po marmitet e punës që përdorim në familje, që shpeshherë donjëherë edhe pa atë të duhurin mund ta mbarojnë punën, por ka njerëz që në të menduarin e tyre e kanë fiksim funksional që çdo gjë do mjetin e vet për të realizuar atë që ne duam. Një nga pengesat e tjera të mendimit ka të bëjë me paragjykimin. Paragjykim, po nga që ky është një koncept shumë I përgjithshëm, që ju e trajtoni pa diskutim edhe në sociologji, tek psikologjia që ne do të vazhdojmë bashk, mendohet një paragjykim I cili në fakt është I konfirmuar. Do me thënë, ne gjithmonë nisemi nga një konfirmim I caktuar dhe paragjykojmë gjithmonë diçka që në fakt jemi mësuar të paragjykojmë. Për shembull, paragjykimi I konfirmuar ka të bëjë me faktin që kur lidhemi me çështje sidomos ndjesore dhe shpirtërore, ne preferojmë për shembull një lloj besimi, një lloj ideali të caktuar dhe paragjykojmë të gjitha të tjerat. Në psikologjinë tonë është pengesë në të menduarin sakt dhe në të menduarin debatues, kundërshtues, që është gjëja më e mirë për të zhvilluar dhe trurin, edhe veten dhe inteligjencën dhe për të zhvilluar shoqërinë. Shpeshherë ndodh që individ të veçantë që besojnë, le të themi, në besime, le të themi se binjakët janë gjithmonë njësoj dhe nuk mund të mendojnë ndryshe, që besimi tek një politik, tek një ideologji, besimi tek diçka që ke mësuar më herët, është pa diskutim I vërtet dhe çdo gjë tjetër që ndodh ti e paragjykon, kjo ka të bëjë me pengesë në të menduar, sepse edhe binjakët në fakt, për të faktit që janë njësoj, kanë dhe element të kundërt në ekzistencën e tyre, dhe secili prej tyre ka të drejtën e jetës, ka të drejtën e zhvillimit, ka të drejtën e të menduarit. Ju lutem mos paragjykoni dhe mos e konfirmoni paragjykimin tuaj. Absolutisht, në asnjë gjë që na ofron jeta, ne s'mund të jemi gjithmonë konfirmues në diçka që duam ne, që besojmë ne, që na pëlqen ne, sepse jeta vet ka një larmi pafund, e cila na bën që dhe ne të jemi shumë diskret në të kuptuarin e saj, por njëkohësisht të japim dhe opinione në varësi të situatave të caktuara. Do kalojmë tek gjuha. Një nga elementet më të rëndësishëm të psikologjisë është gjuha, mënyra e komunikimit. Gjuha është në fakt dhe vlerë personale, por është tipari I inteligjencës sonë. Ne shumë njerëz që flasim bukur kemi thënë dhe që janë oratori, quhem dhe inteligjent. Dhe sigurisht I japim vlerë të shtuar një personi që në një audiencë të njohur, por për më tepër të panjohur, ai vazhdon të flasë dhe të komunikojë për të zgjidhur një situatë caktuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Si e përkufizon gjuhën psikologët? Në fakt për gjuhën ka përkufizime edhe në gjuhësi. Ka përkufizime të mëdha në çdo lloj fjalori enciklopedik, ku ne kemi thënie, shprehje, koncepte që në fakt emërtohen dhe shpjegohen përmes gjuhës. Ajo që ju duhet të mbani mend është fakti që gjuha është mjet komunikimi, por gjuha ndërtohet në bazë të rregullave të caktuara. Dhe bllokët kryesorë të të menduarit që nisin nga gjuha lidhen me tre element: me gjuhën, me imazhet mendore dhe me konceptet, që ne kemi shpjeguar pak a shumë, kemi folur dhe për pengesat në mendim dhe në llojet dhe strukturën e të menduarit tek njeriu. Sigurisht që gjuha ka emërtimin e parë të saj nga imazhet mendore. Dhe nëse ne shikojmë një objekt në trurin ton, krijohet figura, imazhi aty objekti, dhe krahas këtij imazhi të menduarit ton dhe ajo çka ne kemi mësuar, I vendos këtij imazhi dhe një emërtim. Një emërtim që është në fakt gjuhësor, është strukturë gjuhësore. Dhe mbi bazën e këtyre strukturave lindin patjetër dhe konceptet, që janë në fakt element gjuhësor, si koncepti që kemi dhënë, shtëpi, shkollë, jetë, njeri, e tjera që janë koncepte të krijuara nga një përgjithësim gjuhësor I disa elementëve të ngjashëm në një veti, në një atribut të përgjithshëm. Sigurisht që gjuha është shumë e rëndësishme në psikologji, por nga njëherë gjuha bëhet edhe pengesë, sepse shpeshherë ne flasim, por jo gjithmonë I dim rregullat e gjuhës. Ndodh që ndërveprimi I njerëzve vjen, e ka thënë Bekoni më herë në filozofi, tek idhujt e tij që ne gabojmë ndonjëherë sepse në ndërveprimin mes nesh nuk gjejmë fjalën e duhur, nuk bëjmë komunikimin e duhur. Dhe ky është një proces psikologjik. Ka njerëz që nuk e gjejnë fjalën me askënd. Këta njerëz janë sigurisht problem për psikologët, janë problem për shoqërinë, janë problem sepse nuk kanë mundësi dhe vlerë komunikuese. Ndërkohë,
që njoh, unë njoh vetëm nxënës në moshën tuaj, për fatin tim të mirë, që janë gjithmonë shumë të komunikueshëm, që din ta gjejnë fjalën e duhur në vendin dhe në momentin e duhur, sepse është shumë e rëndësishme për psikologët që gjuha të jetë mjet komunikimi për te barierave që ajo përmban. Ama për të komunikuar sakt, ne duhet të njohim elementet përbërës që në fakt janë fonema, morfema, gramatika dhe semantika e një gjuhe. Këto terma unë e di që keni bërë në gjuhën shqipe që ju zhvilloni në shkollë. Ajo që mua si mësuese psikologjisë sot më intereson është fakti që nëse gjuha renditet sakt, kjo i shërben shumë mirë dhe zhvillimit të menduarit. Një njeri që flet bukur dhe sakt formaton një mendim ekselent. Një njeri që ka një mendim të qartë shprehet shumë bukur. Të dyja për psikologët janë të lidhura midis tyre. Pra absolutisht rregullat gramatikore, koha, mënyra që ne flasim, intonacioni që ne përdorim, gramatika e gjuhës, që ka të bëjë me lakimet, me zgjedhimet, lakim emri, zgjedhim foljesh, me pjesët normale të të gjithë gjuhës që ne mësojmë, qoftë shqip, qoftë në gjuhën huaj, ne komunikojmë sakt. Komunikimi sakt në gjuhën huaj sipas këtyre rregullave për psikologët çon në një zhvillim të menduarit. E keni vënë re që ndonjëherë kur jemi para një provimi, e ka thënë një psikolog dhe mua më pëlqen si shembull, një provim të një gjuhe të huaj. Sigurisht emocioni është shumë i madh. Ndonjëherë shikojmë në ëndër, sikur jemi në provim, fillojmë të flasim dhe ëndra realizohet në gjuhë të huaj dhe fillojmë flasim në gjuhë të huaj aq bukur sa në jetën reale në fakt nuk të ka ndodhur. Kjo tregon që truri mendon, fillon dhe logjikon dhe i ka realizuar dhe futur përtej pjesës emocionale numrin më të madh të fjalëve, të gramatikës së gjuhës që do japim provim, të situatave të saj. Në atë moment duket sikur fjalori që ne përdorim në gjumë në ëndër është shumë i pasur sesa fjalori real i asaj gjuhës që ne mund të njohim. Pra, psikologët mendojnë që është një lidhje e dyanshme shumë cilësore. Gjuha ndihmon në të menduarin e gjërave dhe në fakt një njeri që flet mirë ndihmon të menduarin e vet për të qenë në shkallën më të lartë dhe për zhvillimin e trurit. Një tru që nuk mendon sa duhet, që nuk flet sa duhet, ka probleme edhe me të menduarin. Kjo është shtruar në fakt në psikologji edhe tek njerëzit për shembull, të cilët nuk flasin. Nuk po flas për njerëzit që janë shurdhë me mes, një kategori e veçantë popullatës, të cilët unë i respektoj pafund. Psikologët në këtë grup njerëzish mendojnë shpesh, përsa ko ata nuk flasin gjuhën e folur, nuk artikulojnë fjalë, a mendojnë ata si ne? Apo mendimi duke mos folur varfërohet? Kësaj pyetje mund t'i përgjigjeni ju, jo vetëm duke parë materialin në internet, por edhe duke menduar pak më shumë për ta, për këtë grup njerëzish. A në ndihmon ne e folura për të zhvilluar dhe a është problem nëse nuk flasim sa duhet, nëse na ngurtësohet, na vjet një barierë dhe nuk njohim mirë rregullat e gjuhës, a na pengon kjo që ne të kemi një zhvillim të mirë mendor? Në fakt psikologët mendojnë që kështu ndodh. Gjuha është një element i rëndësishëm i jetës sonë. Për shembull, nëse ne flasim me semantik, mendojnë ata dhe kuptimi i gjuhës fillon dhe të bëhet përmes shenjave dhe përmes fjalëve që atribuohen një veprimi, një elementi, një sjellje, semantika në një gjuhë është shumë e rëndësishme. Ajsa ne kemi dhe filozofë që kemi zhvilluar që kanë folur për filozofinë e gjuhës. A e shpreh gjuha mendimin, a mund të ekzistojë ajo jashtë mendimit e tjera e tjera që ne në fakt mund të diskutojmë bashkë edhe kur të jemi në shkollë, në orën e psikologjisë, duke përsëritur pak edhe nga filozofia pa diskutim. Po si mësohet gjuha, sa e rëndësishme është? Shpeshherë dëgjojmë të afërmit tanë që kanë fëmijë të vegjël, që mendojnë nëse fëmija e tyre nuk po flet, kalojnë muajt e parë të jetës, duket sikur ngrihen më shpejt në këmbë, pra pjesa e zhvillimit fiziologjik të tyre, trupor, i zhvillimit të sistemit të eshtrave, të kockave të fëmijës fillon dhe ushqehet mirë dhe ngrihet në këmbë, kurse folura ka të bëjë me të menduarin, dhe shpeshherë shumë prindër të rinj edhe shqetësohen. Në fakt, psikologët e moshave të ndryshme kanë shpjeguar që fëmija mëson shumë dhe mëson të flasë edhe përmes simboleve. Në momentin që një bebi vogël fillon të komunikojë përmes syve, të qarit, të qeshurit, gjesteve, ai interpreton dhe komunikon fjalë. Pra prindi nuk duhet shqetësohet thjesht për artikulimin, që mund të dojë një kohë pak më tepër në trurin e fëmijëve, se fëmijët janë të ndryshëm pa diskutim. Por ata duhet të kenë bindje që ky fëmijë mëson, në radhë të parë duke vëzhguar sjelljen tonë, duke vëzhguar dhe duke
patur model mamin, babin ose antarët e tjerë të familjes dhe fillon reagon ndaj tyre. Fëmia eksploron në çdo moment. Ai shikon që gjërat që kanë të qartë kanë një shpjegim, kanë një funksion dhe I mëson dhe më e bukur është që fëmijët imitojnë. Dhe në momentin që imitojnë, duket shumë që shumë fjalë të prindërve që janë adresuar këtij fëmije, ai me kalimin e muajve të parë të jetës I ripërsërit vet, I thot vet, dhe pikërisht për këtë pjesë ky fëmijë fillon të mësojë dhe ka ndonjëherë dhe shprehje, koncepte ose fjalë të thëna paksa të vështira, të bëra më të thjeshta nga prindrit, ashtu thjesht I thot ai për herë të parë, sepse fëmijët imitojnë atë që dëgjojnë, atë që eksplorojnë, atë që shohin në jetën e tyre të përditshme. Shumë psikologë kanë trajtuar problemin si mësohet gjuha. Për shembull, Skinner është një nga ata psikologë që përtej faktit që është humanist, mendon që ka një funksion të rëndësishëm në të mësuarit e gjuhës nga fëmijët, kushtëzimi veprues, ajo që ne kemi mësuar në temat e kaluara. Një fëmijë lëshon tinguj, një fëmijë fillon të imitojë gjuhën e të rriturve, dhe kjo në fakt bëhet nga fëmia edhe kur bërtet nuk është ai nuk po na komunikon. Kur fëmia bërtet dhe ngre zërin, po na kërkon diçka, ka imituar diçka, po na jep një mesazh, ka do kërkon vëmendje nga ne dhe kjo është shumë e rëndësishme. Në momentin që fëmijës I jepet vëmendja e dur, ai nuk bërtet dhe ulëret, po fillon përsëri të eksploroj, të imitoj dhe të shikoj ato që merr nga ne. Në fakt, fëmijët mësojnë përmes kushtëzimit veprues, që përbëhet nga përforcimi dhe vëzhgimi I vazhdueshëm I prindërve ndaj tij, por dhe nga ndëshkimi në raste të caktuara, që ne në fakt e kemi shpjeguar dhe ju e keni kuptuar të gjithë, jam e sigurt. Chomsky përfaqëson sa një filozof dhe një person që ka studiuar gjuhën në përgjithësi, sipas Chomskyt ka shumë rëndësi mësimi I rregullave gramatikore të gjuhës, por ai nuk mendon se gjuha është thjesht një komunikim që vjen në mënyrë automatike. Gjuha duhet mësuar. Nëse gjuha mësohet në bazë të rregullave, ajo I shërben edhe zhvillimit të fëmijës, I shërben edhe zhvillimit të individit gjatë gjithë jetës së tij. Për shembull, nëse nisemi nga Chomsky, është shumë e vërtetë që nëse keni parë filma Vizat I Moshë, besoj keni të gjithë, I keni parë, I keni dashuruar, kur keni qenë të vegjël, sepse edhe ne na pëlqejnë si prindër, Mogli që është rritur në xhungël, sigurisht që komunikimi I parë I tij ishte me ulërim, si të gjithë ato kafshë që shikonte atje. Më pas, kur ai kaloi në jetën sociale, e pa çfarë mungonte dhe çfarë gjëje kishte mësuar ndryshe. Sipas Chomskyt, nuk quhet gjuhë, është thjesht komunikim. Nëse mësojmë gjuhë, ajo nuk është thjesht gjeste, ulërima dhe simbolika të tilla, gjuha ka rregulla që duhen mësuar nga të gjithë. Prandaj kushtoni rëndësi rregullave të gjuhëve shqipe në radhë të parë, po dhe gjuhëve të huaja që mësoni të dashur maturant, sepse nëse mësoni me rregull, komunikimi është shumë I mirë dhe komunikimi në bazë të rregullave sjell një zhvillim shumë të madh të menduarit sipas psikologëve. Për shembull Chomsky mendonte se Foshnjët kanë një kapacitet të lindur për të mësuar gjuhë, sepse transmetohet nga paraardhësit e tyre, por është një mekanizëm I parë që keni edhe në foto, një mekanizëm që ka lidhje me të mësuarin e gjuhës nga nëna, nga babi, nga mënyra si flet, nga mimika e fytyrës, nga syt, nga gjuha e syve dhe pastaj fëmia realizon duke u rritur një të mësuar korrekt të gjuhës në bazë të rregullave, sidomos në shkollë, atëherë kur ai fillon të hyjë gjuhës në sistemin e të gjithë ligjeve që gjuha ka, të rregullave gramatike, por ai gjithmonë I përthyen dhe ato që ka mësuar ose do mësoj me ato faza të hershme që ka mësuar në bazë të një kapaciteti me të cilin fëmia lind. Ky kapacitet shfrytëzohet pozitivisht nëse fëmia fillon dhe e përvetëson gjuhën në mënyrë automatike me anë të imitimit dhe më pas duke hyrë në bazë të rregullave gjuhësore që ai duhet të mësoj. Psikologët e lidhin shumë të mësuarin përmes mjedisit ku fëmia e mëson këtë gjuhë. Për shembull, ne mund t'i kuptojmë, meqense juve bëni dhe sociologji, njerëz që rriten në mjedise të ndryshme përdorin gjuhë të ndryshme. Për shembull, nëse sot un jam shumë e kënaqur dhe jam e fat që jetoj në një brez të tillë bashkë me një brez si ju, sepse shikoj që shumë fjalë nuk janë më aq të rëndomta, nuk na godasin aq shumë. Njerëzit sot vërtet në përputhje me mjedisin duhet të përdorin një fjalor shumë etik, një fjalor shumë të bukur dhe ne kemi nevojë të dëgjojmë dhe nga ju të dashur maturant një arsenal etik të fjalorit që në fakt dhe ne na duhet dhe na bën mirë emocionalisht pa diskutim. Për shembull, nëse dikur gjuha kishte një nivel dhe marrëdhëniet e njerëzve ishte një nivel më të rëndomt se sa shekulli 21 që ne jetojmë, dikush të thoshte pa problem, je I pushuar nga puna, sot mund të përdorë një term shumë I bukur që ka hyrë në jetën e përditshme,
do të bëj një rinovim kontrate, më duhet një kontratë me një person tjetër dhe personi që është lider, që është menaxher, gjen gjuhën e dur për mos e lënduar personin, por për treguar që në një mjedis të caktuar të kulturuar ne vërtet nuk do jemi më në një punë, por ne duhet ta transmetojmë këtë lloj mesazhi jo në mënyrë traumatike, por në një mënyrë të qetë psikologjikisht. Në radhë të parë duhet jemi mirë me shëndet dhe pastaj vazhdojnë gjitha sukseset tona, ndoshta ato të karrierës dhe të punës. Duke qenë bindur që disa nga këto elemente të temës që jam sot do t'i përdorni në jetën tuaj, ju lutem kërkoni pak nga prindrit një bisedë të zakonshme në familje, në shtëpi, në tavolinë duke u grënë së bashku. Cilat kanë qenë fjalët e para që keni mësuar nga ata? Cilat kanë qenë modelet e para që ju keni krijuar në mendjen tuaj si fjalët e para të jetës suaj të mëvonshme? Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim në orën e ardhshme.